Ka më shumë se një dekadë që në gjimnazin Hivzi Sulejmani nuk është investuar asnjë cent, ani pse kërkesat e shumta kishin shkuar në drejtorinë e arsimit në fushë Kosovë. Mbi 600 nxënës ndjekin mësim në gjimnazin e vetëm të kësaj komune, por kushtet janë larg minimales për të zhvilluar procesi rregull mësimor. Kabinetet megjithëse të pajisura me mjete adekuate rrezikojnë të prishin nga lagështia. Këtë dëshmon edhe kjo kove e vendosur në mes të klasës. Qëllimi së cilës është grumbullimi ujit që pikon nga qatia, sëherë që ka të reshur atmosferike. Por, para se të ishë në këtë kabinet, ajo që ka bie në sy është dera aprishur. Të njëjtin fat dhe në situatë të njëjtë ndodhen edhe klaset e tjera, ku mbahet mësimi çdo ditë. Dyshemet e prishura mund të hasësh në secilin prej klasave, madje të krijojnë përshtypjen e rrugëve të prishura. Kreativiteti i nxënësve dhe mesimdhënësve të kësaj shkolle shfaqet edhe në format që kanë zgjedhur për të mbuluar grupat në dyshemet e klasave të tyre. E përveç kësaj, nxënësit e këtij gjimnazi çdo ditë mbajnë mesim në klasat ku kundërmimi i mjukut të lagështisë është i pranishëm. Madje edhe muret e klasave duket se janë veshur me gjelbrim si pasojë e mjukut. Shkaktari kësaj lagështie vijnë nga tualetet e shkollës që janë të prishura, pothuajse në tërsi, e vetmja pjesë funksionale në këto tualete është vendi i larës së duarve të cilat po mirëbohen nga mjetet vetanake të punonjësve të gjimnazit. Privatësia në këto tualete është e pamundur, ndërsa ato tualete të cilat mund të ruhet privatësia nuk kanë ujë. Hiç më mirë nuk qëndron as salla profesorëve dhe aty dyshemia është e prishur. E pavarësisht gjithë këtyre halleve, drejtori i këtij institucioni Amir Plana nuk ka pranuar të flasë për kiksin. Megjithatë, ai ka referuar që përgjigjet i kërkojmë në drejtorinë e arsimit në fushë Kosovë. Arsyetimi i kësaj drejtorie për faktin e mosinvestimit është me atë që kishin planifikuar ndërtimin e dy shkollave të reja. Arsyet kanë qenë janë shumë thjeshta sepse ju e dini në natyrë viteve të fundit ne kemi ndërtuar dy shkolla në fushë Kosovë. Ku ma shumë ka qenë prioritet i madhë, dhe thimi shkolla të re, sepse nuk kishëm ku i vendosim fëmijët të cilët po regjistroheshin në fushë Kosovë, sepse duhet ta dini që gjithmonë kemi 6-7 paralele mbi planifikimin të regjistrimit të nxënësave në klasën e parë. Dhe kemi ndërtuar dy shkolla që janë te kompleksi 300 dhe te ndërtesa e Altradës që janë të dyja tash i kanë prafërsisht nga 1500 nxënës, do thotë që realisht kemi pas prioritete shumë më të rëndësishme se këto. Fadel Krasniqi thekson se me rishikim të buxhetit do të investohet në gjimnaz. Sa i përket dy shkollave tjera që janë, do të thotë gjimnazit Hivzi Sulejmani dhe shkollës do të thotë Selman Riza, këto do të mbesin deri në rishikimin e buxhetit. Për arsye se na besojmë që në këtë vit do të ketë rishikim buxhetit dhe ato do të parashohim edhe për mirëmbajtje të tyre dy shkollave. Gjithashtu, Komuna e Fushë Kosovës parashet që të investojë rreth 500.000 euro në shkollat e Fushë Kosovës.